Tensioni dhe përplasjet politike janë zhvendosur këtë javë nga sheshi përballë kryeministrisë, drejt bashkive të drejtuara nga Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Mbështetësit e opozitës, në respekt të shfuqizimit të dekretit të presidentit Meta për datën e zgjedhjeve, kërkojnë të hyjnë në ambientet ku janë vendosur komisionet zonale të administrimit të zgjedhjeve për tërheqjen e materialeve zgjedhore. Konfrontimet kanë qenë të forta në Shkodër, Kamës, Tropoj, Kavaj, Burrel, Kukës, Skrapar, Pogradec, Bilisht dhe Vollë më Gjerë, duke shkaktuar të plagosur dhe dëme materiale. Imazhet që transmetohen nga të gjitha anët e vendit tregojnë për përplasje të rënda mes efektivëve të policisë dhe qytetarëve, të pajisur me shkopinj dhe sende të forta, duke djegur goma e duke u përballë gazit lotcjellës të forcave të rendit. Teksa shumë prej përkrasve janë shoqëruar në komisariate, Ministria e Brendshme ka marrë masa drastike me shkrirjen e disa strukturave të policive bashkiake, dhe kur situata duket se mund vetëm të përshkallëzohet, pyetja që ngrihet është: a mund të ketë votime më 30 qershor? Mirëmbrëma të dashur miq. Mirë se erdhët në A2 Business Week. Unë jam Aurora Sulqe. Në fakt, teksa i afrohemi 30 qershorit, situata politike në vend vjen duke u tensionuar, veçanërisht gjatë 2 ditëve të fundit. Bashkitë e djathta kërkojnë zbatimin e dekretit të presidentit Meta për shkretëtimin e datës së 30 qershorit si data e zgjedhjeve vendore. Në funksion të këtij qëllimi, kanë kërkuar lirimin e ambienteve të zgjedhura nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve si KZAZ, ambiente këto që janë nën administrimin e këtyre bashkive. Përplasjet nuk kanë munguar, me dëmtim të objekteve e në disa raste edhe me djegje të materialeve zgjedhore. Ngjarje të tilla kanë ndodhur në 48 orët e fundit në fillim në veri të vendit, si në Tropoj, Shkodër, Kukës, e për të përhapur sot thuajse në të gjithë vendin. Ne kemi qenë live gjatë gjithë kohës në A2 CNN, kemi transmetuar pafund të gjithçka që ka ndodhur. Në orën 20 pritet dhe është paralajmëruar të kërkohet lirimi i KZAZ-s 42 në Kavaj. Por si është situata aty, si paraqiten, a parashikohet të ketë përplasje, a ka tensione, do të lidhemi tani me gazetarin Armand Bajrami, është duke ndjekur nga terreni situatën. Mirëmbrëma Armand. Mirëmbrëma Armand, faleminderit që e pjesë e A2 Business Week për në këtë transmetim për cilë nga terreni atë që po ndodh aktualisht në Kavaj. Si është situata? Jemi në qendër qytetit Kavajës, ku në këto momente janë zhvendosur njerëzit të cilët ishin grumbulluar deri para pak minutash këtu në qendër qytetit para sheshit bashkisë, dhe të gjithë tashmë po zhvendosen drejt të shkollës të 3 dëshmorët, ku është pozicionuar edhe KZAZ numër 42, dhe gjithë këta persona mbështetës të opozitar po shkojnë atje të ndërpresin në bindjen e tyre për të ndërprerë procesin zgjedhor dhe për të futur dhe për të dëmtuar materiale zgjedhore dhe për të boshatisur ambientet e KZAZ-s numër 42 në qytetin e Kavajës. Ashtu siç pohuam edhe në lidhjet e tjera të mëparshme në A2 CNN, të gjitha persona u mblodhën këtu në sheshin kryesor të qytetit për të zhvendosur, siç mund ta shikojmë edhe nga pamjet, për të zhvendosur drejt të shkollës 3 dëshmorët, e cila ndodhet e pozicionuar rreth 800 metra në distancë në vijë ajrore nga ky vend ku ne po bëjmë këtë lidhje direkte. Duhet kujtojmë që ata janë prirë të paktën nga disa simpatizantë të flakë të Partisë Demokratike, cilët edhe me flamuj janë afruar me disa automjete fillimisht, dhe pastaj kanë qenë këta persona me flamuj, të cilët kanë tërhequr të gjithë mbështetësit opozitar dhe punonjës të bashkisë, të cilët po drejtohen drejt KZAZ-s numër 42. A ka deputet të opozitës në kuptoj Partisë Demokratike apo Lëvizjes Socialiste për Integrim? Deri në këtë momente, për shkak të pozicionimit ku ishim dhe largimit lëvizjes së turmës së mbështetësve opozitar, nuk mundëm të konstatonim, por gjithsesi në pak çaste ne do të ndjekim dhe do të jemi para godinës shkollës 9-vjeçare 3 dëshmorët, ku është edhe KZAZ-ja numër 42, për të raportuar në kohë reale gjithçka që do të ndodhë aty dhe me gjithçka tjetër. Unë padyshim të falenderoj Armand për gjithçka që ti po transmeton e padyshim do transmetosh në vijim, po do doja të dija në rast se në KZAZ 42 pikërisht në shkollën që ti sapo përshkrove, a janë vendosur materialet zgjedhore dhe a ekziston në këtë drejtim një rrezik për djegjen e tyre siç kemi parë në disa raste sot gjatë ditës? Në informacionet që kemi Aurora, drejtanishme aty kanë mbërritur materialet zgjedhore dhe
dhe që në orët e para rreth mesditës së sotme aty ka pasur të dislokuara forca të shumta të policisë, të cilat në vijim me kalimin e orëve janë shtuar në numër dhe aktualisht edhe janë pozicionuar për të pritur edhe turmën e njerëzve e cila po drejtohet drejt asaj shkolle. Dua të theksoj që përveç punojësve të policisë, komisariatit të KZAZ-s, në mbështetjet tyre janë edhe efektiv të ndërhyrjes së shpejtë të ardhur nga Fieri, disa furgon të pajisur me pajime speciale për të parandaluar çdo situatë të ngjashme me ato të ndodhur gjatë këtyre ditëve edhe në bashki të tjera të vendit. Njëkohësisht dua të theksoj edhe faktin që të gjithë punojësit e policisë janë të pajisur me maska kundër gaz, çka na bën besojmë që mund të ketë edhe përdorim të gazit lëciellës nëse sulmi do të jetë apo ofensiva e mbështetësve opozitar do të jetë e atyre përmasave siç ndodhi të paktën në bashkinë e Shkodrës apo edhe në ato të Propojës. Zakonisht është e vështirë që të parashikohet deri në këto momente, duke qenë se janë ende, pak në ato që pamje na tregojnë, ende mbështetësit e opozitës, por edhe le të themi administrata e Bashkisë KZAZ duke vajtur pranë në KZAZ 42, por në tërësi nëse mund të perceptosh klimën e përgjithshme, pritet të ketë ndonjë tension, pavarësisht masave që ka marrë policia, që padyshim është edhe në punën e saj dhe në rolin e saj. Aurora, më herët gjatë ditës sotme, unë edhe kolegu im zoti Miftaraj kemi ndjekur edhe në disa zona të tjera në bashkinë e Skraparit apo në bashkinë e Beratit, situatat cilat u shënuan nga mbështetës opozitar, cilët tentuan të dëmtonin materialet zgjedhore. Numri i punonjësve të policisë në këto vende ishte pa diskutim shumë i vogël nga numri i forcave të policisë të dislokuara këtu në bashkinë e Kavajës. Pra dhe kjo na bën të mendojmë që edhe përplasja këtu do të jetë mbase më e fortë dhe po ashtu duhet të theksojmë edhe faktin që personat që ne sapo pam dhe përcollëm me pamje mbështetësit cilët u mblodhën fillimisht këtu në sheshin kryesor të qytetit për të vijuar më pas lëvizjen drejt KZAZ-s numër 42, ishte shumë më mas se në këto bashki të tjera të cilat ne ndoqëm sot bashkë me Ndrit Miftarajn. Armand, unë të falenderoj për gjitha informacionet që ke sjell, do të lutesh që në momentin që do të kemi zhvillime nga KZAZ-ja 42 aty ku je së bashku me kolegun operatorin ton, të lutem të na mundsoni planet edhe lidhjen, ndërkaq që unë të li që ti të vazhdosh punën i qetë dhe njoftoj të gjithë teleshikuesit ne do të vazhdojmë në atë dy Business Week, një diskutim me dy të ftuar. Në fakt do të fokusohemi pikërisht tek fushata zgjedhore. Që prej fillimit të fushatës, paktën zyrtarisht kur lançua edhe nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, ne kemi qenë në disa qytete të vendit pikërisht për të sjell situatën atje, se si e perceptonin qytetarët, si punën që ka bërë pushteti vendor, të paktën në mandatin e fundit, në 4 vite të plota tashmë, pas hyrjes në fuqi të reformës territoriale administrative, po për të parë edhe aty ku kishte kandidat apo garë cila do të ishte oferta e tyre. Duke qenë se ndryshuan, patëm zhvillime këtë tensionim situatës të 48 orëve të fundit, vendosëm që të transmetojmë pikërisht atë që ndodh në terren nëpërmjet kolegëve tanë. Në faqen tonë zyrtare, në a2cnn.com, ne kemi hapur një sondazh për të pyetur teleshikuesit, të gjithë ata që na ndjekin, në rast se a mund të ketë zgjedhje, a mund të ketë votime në datën 30 qershor në këtë situatë dhe me këto zhvillime të fundit, ju ftoj të vazhdoni të votoni, të komentoni dhe ne të gjitha mendimet, komentet, por edhe rezultatet e sondazhit ton do t'i diskutojmë me të ftuarit. Në fakt, unë do t'i ftoja që ata të bashkoheshin në studio, bëhet fjalë për dy njerëz që e njohin shumë mirë pjesën e pushtetit vendor. Një prej tyre është deputeti i Partisë Socialiste zoti Ervin Bushati, zoti Bushati. Mbrëma, mirë se erdhët. Antari Komisionit Parlamentar të Ekonomisë dhe Financave. Do të kemi mundësinë që të flasim. Ju lutem njëkohësisht edhe zonjën Aranita Brahaj, drejtuese e Open Date Albania. Mbrëma, mirë se erdhët zonja Brahaj. Padyshim kam kënaqësinë për diskutuar së bashku dhe për të komentuar, jo vetëm atë që po ndodh aktualisht në KZAZ e ndryshme në gjithë Shqipërinë, apo së fundmi edhe në KZAZ-n 42 ku sapo na raportoi edhe kolegu Armand Bajrami nga terreni ku kanë shkuar tashmë drejtuesit e administratës djathtë për të kërkuar lirimin e ambientit të shkollës. Njëkohësisht kemi pasur edhe dislokim të forcave të policisë për të ruajtur situatën. Në këto kushte, a mund të ketë zgjedhje, a mund të ketë votime më 30 qershor? Përveç se si qytetare, unë nuk mund të them se çfarë ndodh, pra se si forcat politike e perceptojnë zgjidhjen apo mundësinë e zgjedhjeve,
Mendoj që në këto bashki në të cilat tashmë kemi pasur incidente gjatë 24 apo 48 orëve të fundit, do t'jetë shumë e vështirë të kemi procese të rregullta, të garantuara, sepse edhe në qoftë se ato arrin të realizohen, do të ketë goxha impenjim të forcave të policisë për të mbajtur zona të sigurta, po themi, pranë qendrave të votimit apo qendrave ku do të administrohen materialet zgjedhore. Kështu që mendoj që të paktën në disa prej bashkive të cilat dhe ju tashmë po raportoni për ngjarje, zgjedhjet do të jenë minimumi në vjeshtën e vitit 2019. Pra sipas teje duhet ketë një tërheqje, mendoj që do kemi dy procese, një në disa qytete ku nuk kemi domethënë këtë lloj reagimi qytetar ose këtë lloj reagimi politik dhe qytetar, ndërsa në këto bashki që ne po përflasim, kam frikë se nuk e kemi të mundur domethënë të garantojmë, por edhe nëse garantohet nuk mund të zhvillojmë zgjedhje me përforcime të mëdha policore apo me masa sigurie të cilat do ta bënin procesin edhe të shëmtuar për tu parë. Faleminderit për ftesën. Kjo nuk është Shqipëria reale. Unë sapo vi nga zona elektorale në cilën këto janë pamjet që janë marrë sot. Po pra janë marrë sot, po kjo nuk është Shqipëria reale. Janë disa punonjës të bashkive respektive të cilët nuk duan dhe kanë parë që do largohen nga pushteti. Unë sapo vi nga njësia numër 8, kisha takime me qytetarë, me biznese, ka një jetë tjetër në Tiranë dhe në çdo qytet. Aty janë episode të veçuara, të shkaktuara nga këta personazhe, të cilat patjetër që do duhet të ndigjen ligjërisht, dhe ne kemi propozuar dhe ndryshime në kodin penal të cilat votohen nesër në seancën parlamentare. Që të mos lejohen largimi jashtë. Ka shumë ndryshime në kodin penal, sidomos duke adresuar prekjen e gjithë procesit elektoral. Kjo histori duhet marrë fund Shqipëri, sa më shumë afrohet reforma në drejtësi dhe Shqipëria po bën më pranë Europës. Këta 4 kalorës të apokalipsit, që janë njerëz të cilët e shohin veten e tyre të humbur në paktën në të ardhmen politike të Shqipërisë, si zoti Berisha i vjetri, si Basha i riu, si presidenti, zonja e tij, të cilët nuk do mund të shkëputen dot nga politika. Pra ma janë popull edhe këta, janë edhe popull, dhe qeveria ka përgjegjësi edhe për këta që janë mbështetës të opozitës. Në çdo bashki të Shqipërisë ku ka qeveri, ku ka një bashki të djathtë, patjetër që i ka 20-30 punonjës të bashkisë të policisë bashkiake që mund të bëjnë akte të tilla. Dhe po të shikosh dhe nga ata të cilët janë kapur, janë arrestuar nga policia, janë të gjithë punonjës bashkiak të bashkive respektive. Ta mbaroj. Megjithatë, është e rëndësishme të bëjmë thirrje për qetësi, unë e kuptoj që dhe media patjetër i duhet kjo adrenalina. Jo, nuk na duhet adrenalina, kemi perceptuar gabimin jo. Askujt nuk i pëlqejnë këto pamje. Po pra, këtë po them, i duhet dhe patjetër që këto do pompohen shumë më tepër se sa jeta normale, sepse janë pamje që do të rishnin vëmendjen në çdo media të botës. Nuk janë normale, besoj. Jeta e Shqipërisë është normale, këto janë anormale, thash. Patjetër, të shkaktuara pikërisht për dalë media. Kjo është e gjitha. Gjithë plani është për dalë media. Sepse këta njerëz janë kaq të shqetësuar për demokracinë dhe gjendjen si është Shqipëria, mund të kishin pritur deri në tetor apo në nëntor apo të silleshin në mënyrë më civile dhe më europiane, aq më tepër kur Shqipëria në të gjitha raportet ndërkombëtare, në të gjitha mesazhet ndërkombëtare, si shteteve të bashkë, 1 minutë. Okej, vetëm shkurtimisht ta bëjmë interaktive, ëh? Po interaktive pra, në një të kohë me zonën. Po, dakor. Tashi, nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian, Gjermania, ose BE-ODIR-i, NATO, gjitha thonë që proceset elektorale duhet vazhdojnë. Parlamenti është legjitim, qeveria është legjitime, dhe opozita duhet bëjë mbrapsht nga dhuna dhe nga zjarri që po i vë shkollave, atëherë unë nuk e kuptoj se çfarë duhet të bëj mazhoranca, a duhet të ulet në gjunjë para përdhunimit që po bëjnë këta dhe të bëjmë sikur nuk e kuptojmë që kjo është një nga ato skenat që do ta djegoj se ma jep mua, kaq e thjeshtë është. Normale situata? Ka dy paralele, domethënë ka edhe një Shqipëri normale? Po patjetër që ka edhe një Shqipëri, domethënë e cila për fat mirë nuk jemi në ato fazat e 90-s ku kriza ishte edhe më e rëndë ose ishim në një situatë edhe më agresive, domethënë qoftë edhe të riskut të sigurisë, kur vinim nga histori të ndoshta edhe të gjeopolitikës së rajonit në të cilat na bëhe mundur që në terrenin shqiptar të lëvizin informacione të ndryshme, të cilat patjetër që kishin edhe rrezikshmëri. Por
Okej, patjetër që jeta ekonomike nuk është kaq e terrorizuar, por ama këto nuk janë thjesht shkolla, unë do isha shumë e kënaqur ose pjesërisht do me thënë më pak e dëshpëruar nëse këto objekte do të ishin thjesht një institucion i cili vërtet ju dhëm taksapaguesve, këto janë institucione në të cilat sot kanë marrë statusin e institucionit të rëndësisë së veçantë. Dhe nëse aty ka konflikte, konfrontime aq më keq, nëse këto nuk janë me aktor civil apo militant, kolegët tanë bëjnë të mundur edhe planet direkt nga KZAZ-ja 42 kanë filluar ndërkaq përplasja ka gaz lotësielës, me sa kuptohet. Pra këto janë ambiente të cilat marrin Do doja Armand Bajrami në një lidhje në rast se është e mundur, të njoftoj regjia në momentin që do të jetë gati. Po ndërkaq në shkuesit mund ndjekin edhe pamjet për të shoqëruar komente. Atëherë, këto ambiente që ne shohim kanë marrë një rëndësi të veçantë në momentin që janë shpallur me një vendim të kontestueshëm ose jo nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve si vende ku tashmë ka filluar një proces zgjedhor. Pra, këtu mund të mbrojë policia, këtu mund të mbrojnë edhe institucionet ushtarake, pra ka plan masash për qendra votimi apo KZAZ, por nga ana tjetër ne shohim domethënë aq më keq nëse këtu kemi punonjës të shtetit, të cilët mund të jenë dhe punonjës të policive bashkiake, jo mund të jenë, por ato janë artikuluar dhe janë shfaqur qartë, dhe këtu nuk kemi vetëm një konflikt midis militantëve dhe protestuesve, por kemi edhe një konflikt mes dy kategorive të cilët janë të dy përfaqësues të uniformave apo të modeleve të administratës dhe të institucioneve. Kërkojnë ndjes Ananita duke qartë nga pamjet ka goditje përplasje aktualisht, po gjuhet me gur nga ka dhe gaz, me sa kuptojmë, ose me gaz lotësielës, ka dhe masa nga policia, na njoftuan kolegët tanë nga terreni që ishin dislokuar. Jo, nuk është gaz, shikoj që janë fishek zjarre ose element piroteknik, domethënë, nuk është gaz, me sa kuptojmë. Do na duhet një lidhje me kolegun Bajrama që është në terren për të na treguar çfarë realisht po ndodh, por pamjet tregojnë që situata është tensionuar edhe nuk është as pak një situatë normale. Pra, në zonat... E kemi Armand Bajrami në lidhje. Po Armand, çfarë po ndodh? Aurora, në fakt, ka mjaftuar vetëm pak çaste që policia të përdori gazin lotësielës këtu ndaj personave cilët mbërritën drejt godinës ku është pozicionuar KZAZ-ja numër 42 këtu në bashkinë e Kavajës. Menjëherë sapo kanë mbërritur, protestuesit kanë mundur të dëmtojnë dy segmente të gardit rrethues të shkollës nëntëvjeçare 3 dëshmorët dhe aq ka mjaftuar që policia të hidhet në veprim duke përdorur në mënyrë masive gazin lotësielës. Kujtojmë që ndryshe nga herët e tjera apo në protesta tjera opozitare të muajve të fundit ku policia ka bërë fillimisht një rezistencë ose të paktën forcat e ndërhyrjes shpejt kanë rezistuar përmes mburojave tyre plastike apo edhe me përballim të forcës fizike të vendosura në kordon disa radhësh për ndalimin e protestuesve në këtë organizim opozitar këtu në bashkinë e Kavajës. Menjëherë policia ka përdorur gazin lotësielës dhe duhet ta theksojmë që e ka përdorur atë në një masë të konsiderueshme. Kanë arritur le të themi mbështetësit e opozitës apo edhe përfaqësuesit e bashkisë ka akoma situatë tensionuar nga sa na mundsohen nga pamjet. Kanë arritur që të sulmojnë objektin? Jo, deri në këto momente nuk kanë arritur, po siç e shikoni vazhdon gazi ndërkohë që deri në këto momente kjo ka bërë paktën prania tepërt e gazit në ambient ka bërë pamundur ndërhyrjen e protestuesve në ambientet e brendshme të shkollës 3 dëshmorët. Siç duket nga pamjet Armand, situata është shumë e tensionuar, ka jo vetëm gaz lotësielës, por dhe ujë po gjuajnë me çfarë mund të mundi. Le të themi pjesa e administratës apo edhe mbështetësit e opozitës me gur ndaj policëve, ndaj me ujë. Ndërkohë që në oborin e shkollës janë forcat e ndërhyrjes së shpejtë, ato që shojnë me skafandra, apo jo Armand? Zhaku.
Janë këto pamje cilët na vinë direkt nga KZAZ-ja 42 në shkollë, aty ku janë vendosur mbështetësit e opozitës njëherazi punojësit e administratës së Bashkisë së Djathtë të Kavajës, kanë kërkuar lirimin e KZAZ-s 42 dhe respektimin e dekretit të presidentit Meta për dekretimin e 30 qershori si datën e zgjedhjeve. Situata të tillë të alarmuar kemi parë gjatë 48 orëve të fundit me përplasje të forta mes përfaqësuesve të administratës së bashkive të Djathta, duke filluar që nga Shkodra, nga Tropoja, Skrapari, për hapur më pas edhe në shumë zonat të tjera. Ndërka ka pasur reagim nga ana e policisë, ka reaguar edhe në raste kur ka pasur edhe djegjet materialeve zgjedhore, ato që deri më tani konsiderohen si situatat më ekstreme të ndodhura. Ishte paralajmëruar sot në orën 20 të ndodhte edhe marshimi dhe i administratës së Djathtë të Bashkisë së Kavajës për të kërkuar lirimin e KZAZ-s 42 të vendosura në ambientet e një shkolle. Kjo ka bërë që policia paraprakisht të merrte masa të përforcuara, jo vetëm policia e shtetit e Kavajës, por edhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë të vendosur. Dhe këto janë pamje të cilat na mundsohen nga grupi i xhirimit i A2 CNN në terren. Gjatë 48 orëve të fundit ne kemi sjellë në kohë reale live çdo përplasje që ka ndodhur në të gjithë zonat e vendit me të gjitha qëndrimet e krave të ndryshme politik. Vazhdon situata tjetër tensionuar. Tani lajmi keq nuk është vetëm që kemi një situatë pra një institucion i cili është institucion tashmë në territor të vënë në funksion të një procesi zgjedhor. Problemi është që ato impresionet e këqija të zonave të banuara të kontaminuara me gaz lotësjellës po na shpërndahen nga Tirana, po na zhvendosen edhe në qytete të tjera. Sado lokal dhe sado periferik dhe sado i furnizuar nga militant të mirëfillt kjo apo rrogtar të administratës e cila është në qeverisjen e forcave politike të opozitës jashtë parlamentit, situata nuk është e këndshme dhe nuk është e pëlqyeshme. A paralajmëron kjo për një përshkallëzim të tensionit edhe të acarimit më datën 30 qershor në rast se do të shkojnë në votime? Kemi dhe data 30 nuk pritet të jetë një datë e qetë për Shqipërinë, nëse do të shkojmë me dy procese paralele. Pra një proces i cili ka të bëjë me vendimarrjet e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të zhvilluar një proces deri në fund, pa e marrë parasysh as pak dekretin e presidentit të Republikës, dhe një proces tjetër i disa institucioneve të cilët kanë në administrim teritorin dhe këto territore dhe po pretendojnë tani që po vënë në funksion të urdhrave administrative të kryetarëve të bashkisë, urdhrin i cili përligjet dhe nga një dekret i presidentit. Pra të dy proceset paralele patjetër që na sjellin tensione dhe nuk kemi shpresa se ndonjëra nga palët do të rriqet nga procesi i saj apo i tij. Zoti Bushati. Atëherë në radhë parë shoqëria është e distancuar nga politika. Kjo shikohet jo vetëm në Tiranë, por në të gjitha qytetet, në 50 persona apo 100 persona të cilët patjetër i ka çdo forcë politike nga këta që quhen militantë, kjo është një rast edhe më regresiv. Dhe më vjen keq që kryetarët e partive respektive, po kam përshtypjen PD-ja është se LSI është më e distancuar, më duket mua. Duhet paktën të dalin dhe të distancohen nga dhuna. Të bëjnë thirrje për qetësi, të bëjnë thirrje që mos përdoren më zjarr molotov apo çdo lloj piroteknike ruse, siç është përdorur deri tani, dhe të fillojnë dhe të flasin në të mbrojtje të shtetit ligjor dhe të policisë. Policia është e Shqipërisë, nuk është as e Serbit, as e Turkut, as e Greqisë apo ndonjë armiku tjetër imagjinar. Unë nuk di ndonjë shqiptar që të ketë bërë më keq Shqipërisë, sidomos këto momente kyçe, më shumë se çdo serb imagjinar, dhe se Miloševići, sa që ka bërë Lulzim Basha, apo LSI-ja, ta mbarojnë, lutem sa zonja, kam një të kohë, se çfarë themu, pastaj kam në kontroll, s'mundimon, jam i qartë. Një pyetje. Jam shumë i qartë, unë s'ke çfarë ndihmon. Po jo, për ndihmoj teleshikuesit, se ti mund të jesh i qartë. Po pra, nuk mendoj që ka njeri dhe më vjen të kërkoj dhe i bëj thirrje këtyre që quhen lider të opozitës dhe të paktën të distancohen nga dhuna, ta bëjnë dhe të dalin. Një paralajmërim që mund të kemi një situatë më të keqe nda 30 qershor. E para është që këto liderë duhet të distancohen nga dhuna, ti bëjnë thirrje njerëzve tyre, unë e kuptoj zonën dhe ndjej që thotë që kemi problem se kemi gaz andej, po nuk u tha gjë që ka zjarr atje. Këtë zjarre kanë marrë nga Tamarën, lutem se dëgjova.
Policia po bën punën e vet. Ai që het zjarrin është i pari që duhet dënuar dhe nesër do shkojnë në burg për këtë. Unë nuk thash që bëri faj, thash kemi një situatë fakti. Po bën një protokoll si në Paris apo në Londër ku përdoret gaz do të sjellë njësoj kur ka dhunë të tillë. Ndryshimi është që këta protestues këtu kanë urdhra politik, ndryshe nga ata në Paris që mund të jenë edhe 60.000 dhe 100.000. Ta mbarojnë, të lutem. Dhe është shumë e rëndësishme që liderat e opozitës të dalin dhe thonë stop zjarrit, stop dhunës, nuk jemi dakord, do ndjekim procedurat. Po nuk e bëjnë këtë liderat politikë, ose secili ka një të njëjtin qëndrim, ashtu siç u kanë kërkuar dhe juve që të bëni prapa në gjetjen e një kompromisi. Nuk mbahet karrigja e kryetarit të PD-s, Basha e di që s'bëhet kryeminist, por ruan karrigën e kryetarit të PD-s duke përdorur zjarrin. Pra nuk shkon këtu që mjeti justifikojnë qëllimin dhe vetëm për të mbajtur një karrige PD-je, ai tash i vër zjarrin në Shqipëri. Kjo është rëndësishme. Zoti Basha sot ka vajtur dhe ka takuar një nga protestuesit dhe nuk ka takuar një nga policët e lënduar. Kjo është për të ardhur turp. Që një njeri që nesër mendon me vetë që do bëhet kryeministër, shkon dhe takon një njeri që hedh zjarr tek shkolla dhe nuk takon atë që mbron shkollën. Ai policia aty ka detyrë për ta mbrojtur. Dhe ky është mesazhi që duhet t'japim ne. Aranita, përpara se të vazhdojmë pastaj. Dhe deri me datë 30 qershor, unë mendoj që do t'i thrasin mendje se do ja tërheqin veshën dhe tuajt, se po bëhet shumë e qartë kjo kush është zjarr vënës sonë në Shqipëri, dhe patjetër që do ketë zgjedhje 30 qershor. Unë mendoj se zgjedhjet janë për ne, janë për qytetarët. Është korrekte që qytetarët dhe partitë politike kanë një farë distance në Shqipëri, por ama mos harrojmë që jemi në një proces ose në një fushatë të mundshme zgjedhore, nëse mund ta quaj kështu, dhe fushata zgjedhore i thret dhe qytetarët të mendojnë dhe të bashkohen ose të kenë një mendim politik. Patjetër që situata është ka një mendim politik sot sepse gati në gjysmat e bashkive të vendit nuk ka gara. Patjetër që ka qytetarë që siç tha zoti Bushati dhe unë bashkohem janë të dëshpëruar dhe nuk ndjehen mirë kur shikojnë njerëz të cilët janë duke djegur materiale zgjedhore, duke sulmuar një ambient i cili është shumë i rëndësishëm, edhe për faktin që është shkollë, po unë thash, mua më intereson më shumë statusi që ka si një komision i vënë në funksion të procesit zgjedhor, por ama ka dhe qytetarë që ndjehen shumë të dëshpëruar, madje dhe të lënduar ndoshta për shkak të shkuarës së tyre familjare apo qytetare, që në Shqipëri do me thënë ka dhe forca që pretendojnë që mund të kemi zgjedhje me vetëm një kandidat në garë. Pra është një model për mendimin tim monist. Jam shumë dakord të bëhen zgjedhjet paktën këtu ku bitja demokratike, kjo forca e re politike na ka sjell disa kandidat të brisht, siç është rasti i Tiranës, si kemi një kandidat për të cilin shumë pak njerëz ja kanë mësuar dhe emrin deri tani, dhe presupozohet që do përfaqësoj një alternativë kundër një kryetari bashkie për të cilin patjetër të gjithë kemi nevojë të jemi në pozita llogaridhënie. Por që nga ana tjetër do me thënë indijuese janë të dyja situatat, pra edhe të shkosh në zgjedhje me një kandidat në garë, si në kohën e komunizmit kur kishim monizëm, edhe të shohësh këto lloj gjërash të cilët unë për shembull që jam brezi që kam përjetuar në 90-ën, 97-ën, nuk do doja kur të shikoja pranë institucioneve ose pranë datave të paracaktuara si data zgjedhore. Okej, hapësirë publicitare ne do të rikthehemi në A2 Business Week në diskutimin me të ftuarin zonjën Braha, zotin Bushati, po padyshim edhe me zhvillime të tjera nga Kavaja. Rikthehemi të dashur miq në A2 Business Week, kemi orientuar në fakt gjithë pjesën e parë të emisionit ndaj asaj që po ndodh në KZAZ 42 në Kavaj, ku ka përplasje mes administratës së djathtë që kërkon lirimin e KZAZ-s dhe forcave të policisë të vendosura aty dhe që nuk lejojnë këtë përplasje. Gjithsesi situata është tensionuar, ka pasur sulme ndaj ambientit shkollës aty ku është instaluar edhe KZAZ-ja 42. Ne jemi me pamje të drejtë për drejta që na vjen nga grupi i xhirimit në terren, ndërkaq që vëjon bisedën me zotin Bushati dhe zonjën Brahja. A është normale fakti që në pjesën dërmuese të bashkive ne kemi vetëm një kandidat, pra në fakt nuk kemi një ofertë që mund të zgjedhin qytetarët në pjesën dërmuese të bashkive? S'kemi ofertues. Partia Demokratike vendosi në mënyrë pa precedent në historinë botërore të djeg mandatet. Kjo s'ka ndodhur në asnjë vend të botës. Nuk ka ndodhur në Venezuelë, nuk ka ndodhur në Mozambik, s'ka ndodhur në Madagaskar, s'ka ndodhur në Myanmar, ku opozita patjetër ka qenë kushte shumë të vështira. Jo në një vend në NATO dhe në një vend që është vlerësuar nga Bashkimi Evropian gati për të marrë ftesën për të filluar negociatat. Ne kemi thënë dhe kemi parashikuar që nuk do ishte lundrimi i qetë reforma në drejtësi, se gjithë ju duket si shaka, që çapo ndodh dhe mendonin që ishte thjesht një procedurë apo një retorikë apo një teatr.
Sot ka njerëz që kanë frikë nga këto institucionet e reja, sepse i trembën burgut, patjetër. Dhe do të bënin këto skenar. Kjo ka ndodhur edhe në vende tjera. Kjo ndodhi në Maqedoni dhe mos harrojmë që ka edhe ndikim patjetër nga forcat të cilat nuk janë në NATO, forcat që nuk janë pro integrimit. S'ka pse të na duket e çuditshme fare, nuk duhet të bëjnë as sulm ushtarak, mjafton të financojnë, si në rastin e financimit të rus në Amerikë. Nuk ka këtu në gjë të çuditshme, se ne nuk kemi imun ndaj parave ruse, pse duket kaq e çuditshme. Dhe do dalin gjitha faktet më vonë, ndërkohë të njëjtën gjë kanë bërë në Maqedoni. Dhe ky është një moment ndërprerje demokracisë, sepse nuk ka si të jetë ndryshe situata, nuk shpjegohet kjo dalje nga parlamenti, tërheqje nga zgjedhjet dhe formati i dhunshëm. Dakor, nuk janë me këtë çapo ndodh, por një opozitë normale, një forcë politike që kërkon votat e qytetarëve për të keqen e vetë, nuk djeg shkolla dhe nuk jep urdhra të tillë paramilitar për të marrë me dhunë pushtetin në mënyrë tërësisht bolshevike. Ndryshimet në kodin penal kalojnë nesër, si ke paranitur? Kodin penal, atëherë, për herë të parë, sepse në fakt më kanë kapur pak edhe ke backgroundi imi i studimeve. Unë kam studiuar krime seksuale kundër të miturve dhe neni për të cilën sot është artikuluar në media, pra të kufizosh lirinë e personit për të lëvizur, në të drejtën penale njihet si një nen që i dedikohet vetëm pedofilëve. Ne jemi rast unik që po fillojmë dhe po artikulojmë si një nen që do ta përdorim dhe për njerëzit, të cilët janë pjesë e mosbindjes, pjesë e veprave penale të cilat patjetër kanë rrezikshmëri dhe kanë dëshkueshmëri. Dhe mendoj që jemi vendi çuditërave, sepse flasim për situata me NATO, flasim për situata me vlerësime, me progres, me raporte. Jemi vendi dhunës. Patjetër, por ama jemi vendi, patjetër, po prit se ka dhunë dhe dhunë. Por ama jemi vendi nonsensit. Pra jemi vendi që kemi 2 vjet pa gjykatë kushtetuese. Jemi një vend që kemi vite pa gjykatën e lartë. Jemi një vend që gjykata administrative na u deshën vite të tëra të pristin për një proces shumë të thjeshtë administrativ, një gjop të cilën rëndon në shpatullat e subjekteve të ndryshme. Jemi vendi që kemi një kuvend që nuk është 140, po është 10, 20 apo ku diun se sa, se tani dhe kjo matematika është bërë një çështje pa shumë rëndësi, pavarësisht se shkencë eksakte. Jemi një vend që kemi një president të cilën nuk isha dakord kur majoranca e sotshme e mori nga kryetar partie dhe e bëri president me pretendimin që ky është personi mbi palët, por ama në këtë moment ky president nuk mund të delegjitimohet sepse vendimet e tij mund mos jenë të drejta, mund të jenë dhe lajthitje. Pavarësisht se nuk po them këtë, po them që mund të jetë dhe kështu, por ne nuk kemi gjykat për t'i analizuar dhe për të dhënë një verdikt formal, për të ulur 5 njerëz apo 9 njerëz të doktrinës kushtetuese dhe për të thënë që presidenti dhe ata që e këshilluan apo ata të cilët e mbështesin vendimin e tij kanë këtë shkelje apo jo shkelje, pra janë në mbështetje të kushtetutës. Kështu që unë mendoj që ne kemi arsye ta kërkojmë këtë krizë, këtë dhunë, këtë situatë që patjetër ju dhëm dhe banorëve të Kavajës, dhe të Kamzës, dhe të Shkodrës, dhe të Tiranës, të kërkojmë që aty ka fajtor, patjetër, këto situata dhe më qetë, më me qytetari mund të trajtohen, por nga ana tjetër nuk është as pak çudi sepse unë indignatën më të madhe e kam nëse jam një vend pa gjykatë kushtetuese dhe kam 4 vjet që pres të krijohet gjykata kushtetuese për të mbaruar një çështje. Dhe nga ana tjetër jam një vend në të cilin domethënë të gjitha llogarit, edhe llogarit me president, majoranca i bën në funksion të zgjedhjes së vet. Zotëria përmendi rastin e Maqedonisë. Po, Maqedonia pati përshkallëzime, pati konflikte, pati situata të vështira ku njerëzit u ndjen të rrezikuar, por ama sot Maqedonia ka një qeveri tjetër, ka një raport tjetër, ka një kryeministër i cili është në pranga ose më saktë është në urdhër arresti ndërkombëtar. Po ishte kryeministër për një makinë e cila për një blerje makine e cila ishte qendra mira dhe nuk ishte kontratë koncesionare. Por edhe teleshikuesve, vetëm pak minuta më parë, gazeta gjermane Bild ka publikuar të tjera përgjime nga dosja 184, futuni në faqen a2cnn.com, mund t'i ndiqni aty, janë publikuar vetëm pak minuta më parë nga gazeta gjermane Bild. Ne nuk na çudisin shumë tot Bild se në blerjen e votës e kemi parë vetë personazhe të cilët kanë deklaruar indim, shkollat i kemi parë që kanë rreshtuar. Ti dish është gjë tjetër, e pastaj të dëshmohet. Ajo që na çudit është kjo sjellje kur këto gjëra faktohen në mënyrë të përballshme, pra ky shqetësim, ky sensibilitet i majorancës për gjetur kush është ai maskara i cili duhet jetë viktimë e reformës të drejtësisë, i cili nxori këto
në emër të interesit publik apo interesit personal është puna e tij, po tani domethënë jemi në situatën që themi si t'ja bëjmë që të gjejmë atë që gjeti gjurmët ose që nxori gjurmët, sepse ujku nuk na shqetëson, ujku mes nesh është dhe do duhet të jetë aty me disa. Se e kuptova predator seksual, po që ngeni edhe me biologjinë, domethënë kur e gjetët ujë Jo, kjo është frazologji. Kjo është frazologji, kur ke gjurmë do kem dhe unë jetën kosa zonja me gjithë respektin për analizën. Tani, rreth parë, kjo s'është një qeveria si mazhorancë, ne s'po themi që jemi ëngjë dhe është perfekte. Por ndërmjet të bardhës dhe të zezës që po shohim këtu, të dhunës dhe të zjarrit, ka një ndryshim shumë të madh. Dhe nëse ne do themi që disa përgjime për të vënë një paragon apo një shenjë barazie ndërmjet Bildit dhe FBI-t, unë zgjedh FBI-n. Po se kemi parë FBI-n, kemi një dosje shumë të ngrisht. Dakor, e di ku do dilni, ke paratruese. Po do dalë pse është. Po patjetër që duhet të dilni dhe duhet të presim fakte edhe për këtë. Po shiko, kjo ka ndodhur dhe do ndodhi në çdo vend të Europës, dhe sidomos në vende që kanë qenë në ndikimin rus, ku janë bler media, janë bler parti, janë bler shumë institucione të cilat patjetër kjo është lufta sot, cyber war nuk do ketë më ushtri, se pret më njëri ushtri ruse të vi këtu, ama pret që të ndikojnë në media të cilat blihen, në shoqata të cilat blihen dhe në parti të cilat blihen. Kjo nuk ka një çudi të madhe. Dhe ndërmjet FBI që ka një dosje për Lulzim Bashën me para ato oligarkëve rus dhe të një Bildi që dakord është një tabloidi në Gjermani, ka nxjerrë sa publikime. Po minimizon tani, nëse okay, të tetohet ajo, po duhet tetohet edhe kjo tjetra. Ta mbaroj unë, nuk po e minimizoj, po them tjetër gjë. Ato përgjime janë jashtë kontekstit tërësisht, nuk i dim sa të vërteta janë, nuk i dim se si janë marrë, si janë prerë dhe si janë montuar. Ndërkohë që ka një çështje për këtë punë, ti shkoi deri në fund prokuroria, nuk i ka vajtur. I ka mbajtur sa përgjime aty për t'i pasur për levë politike, për t'i përdorur pikërisht në crescendo në këtë moment një njeri që ja ka dhëna, ja ka shitur Partisë Demokratike dhe i nxjerr pikërisht me ritmin e protestave, se po ta shohësh ka i sinkron. Kush e ka fajin për këtë? Do më lësh të mbaroj apo? Po pra dakord, ju po të ndihmuar bisedën. Po prokurorin kush e ka? E keqja. Ah, okay. Si kush e ka prokurorin? Prokurorin pavarur. Tash i thuhet që prokurorin e kemi ne. Ti shtashu e kishin mbyllur këtë dhe e kishin mbyllur çështjen, s'kishin dalë as materiale dhe do ishin në burg dhe këta gjithë tjerët. Ndërkohë që nuk e kemi ne. 3 vjet që tash e kemi apo se kemi, se ti e thua me atë buzëqeshjen. Se kemi. Dhe se ka. Legislativi mund ta ketë shumë naive, po shumë naive biles. S'mund ta ketë legislativi prokurorin. Prokurorin e kanë qytetarët. Deri sot nuk e kanë. Prandaj ne kemi miratuar një reformë drejtësi që të bëhet e pavarur dhe të jetë prokuroria e Shqipërisë. Mos jetë as e Ervinit, as e zonjës, as e kryeministrit, dhe deri më sot, derisa po dalin, do nuk është asnjërit. Por është në të mirë të atyre që kanë përfituar nga kjo, i kanë marrë ato si ditë, i kanë çuar dhe i nxjerrin tash me raste, pikërisht në sinkron me protestat, për të bërë këtë efekt. Ndërkohë që nuk më duken kaq shqetësuese sa pamjet e zjarrit edhe të dhunës që përdoren në Shqipëri. Kjo është reale. Ato përgjimet, le të shkojë gjykata nesër kur të krijohet spaku për 1 muaj apo për 2 muaj, njerëzit që janë aty të ndiqen dhe të procedohen sipas ligjit. Në rast se do të kishte një përfaqësues të opozitës këtu, do të thoshte që kjo është i rrjedhoi e asaj që po ndodh, ëh? Kjo nuk e justifikon marrjen e ligjit në dorë, siç po bëjnë këta kryebashkiak tash. Por kjo është rrjedhoi e një situate që ka gjeneruar nga përgjigje. Rrjedhoi mund të jetë edhe një njerëz që shqetësohet për jetën e arinjve polar dhe vendos të djegë parlamentin e Anglisë. Nuk merret në dorë fati një kombi, siç thot zoti Basha, apo një kryetar bashkie dali aty dhe si Guevara të drejtoj trupat paramilitare për të sulmuar policët, cilët janë mund të ishte babai jot, vjerri jot, ku diun se ça, apo vëllezërit tan dhe janë aty. Kjo nuk e justifikon. Dakord, mund të jenë, për këtë arsye janë rotacionet, janë votimet. Le ti mbushin mendin qytetarëve sa të vërteta janë këto dhe si duhet votuar. Nuk kjo duhet të thotë kjo që meqenëse janë dakord me përgjimet dhe nuk i pëlqen ndryshimet globale, apo se po është duket një lloj fluture, apo se është dëgjuar një përgjim aty të marrin dhe të djegin shkollat. Kjo s'ka fare paragon. Kjo nuk justifikon ata që të marrin dhe të djegin. Apo jo, s'është kështu? Jo, dakord, me pjesën e dhunës unë distancohem, por ideja është që duhet kërkohet një analizë më e thellë, jo vetëm kaq e minimizojmë në pjesën që na intereson dhe nuk e minimizojmë në pjesën që nuk na lëvërdis. Për këtë janë dhe fushat elektorale. Të dalin një analizë plot në shërbim të qytetarëve, e kërkojmë që të merret që nga përgjimet tretohen me gjithë elementet e duhur. Jo fokusohemi në një gjë që mund të jetë rrjedhoi dhe minimizojmë pjesën që na lëvërdis. Opozita pikërisht këtë bën. Del dhe i mbush mendjen qytetarëve që për këtë arsye që ata e quajnë shumë të madhe për shembull se sa
Shqipëria për të hyrë në Europë, apo për të qenë konstruktiv, leti mbushin mendin qytetarëve që të votojnë opozitën, pikërisht sepse ka një argument kaq të fortë, thotë nesër ne kur të vim në pushtet, këtë dosjen do ta bëjmë telef. Do mbetet një pak te kjo pikërisht e mbushja e mendjes, sepse 4 vite më parë, le të fokusohemi pak edhe te pjesa ekonomike që është edhe natyra e misionit tonë. 4 vite më parë me shumë buj u bë reforma administrative territoriale, me disa objektiva qartëzi. Të propaganduara edhe të synuara për të arritur të paktën pas mandatit të parë. Kjo mbetet për diskutuar bazuar në të dhënat e fundit të bankës të Ministrisë Financave edhe Shoqatës Bashkive. Diskutojmë është një buletin goxha i voluminoz për sa i përket asaj që ka ndodhur 4 vite për 60 bashki janë më mirë se 374 komuna të dështuara. Ajo që u synua atëherë ishte pikërisht decentralizimi. Thënë ndryshe, bashkitë të kishin mundësi që të kishin financat e tyre, të menaxhonin këto para, të bënin investime, të shërbenin më mirë. Policitë e tyre, zjarrvënëse po janë sot e tani nuk po më lejon mua ti që unë të vazhdoj me argumentin. Po më le të kuptoj që nuk pëlqen kjo çdo të them. Po pra, përpara se të bëj pyetjen, duhet të jap një kontekst për qytetarët. Me shumë efikasitet pra po them. Të dhënat tregojnë 4 vite më pas nuk ka qenë Komisioni Evropian. Nuk ka qenë, po nuk më duhet fare Komisioni Evropian në kushtet kur ke një institucion shtetëror, që është Ministria e Financave, që menaxhon të gjitha transaksionet që bëjnë bashkitë dhe ka thënë që mbeten të varura nga paratë e buxhetit shtetit, do të thotë që paguan buxheti shtetit dhe për ato, dhe nga ana tjetër shpenzimet shkojnë për paga dhe shpenzime operative dhe shumë pak janë për shpenzime. Bravo, se i vendos sekretari të bashkisë të dështuar. Ja pra këto janë. E po shumicën e keni juve, nuk e kanë këta të djathtë. Ku e pat jote? Okej, tash do përgjigjem unë apo jo, drejtove mua jo ti ndërhyve, po mund ta diskutojmë 4 vite në këtë 4 vite si e shef. Shumë mirë shoh si Komisioni Evropian. Konotacioni të paktën pyetëm na lejo ta bëj. Po ta lejoj, po pa shumë përgjigje në pyetje. Tash Komisioni Evropian, dakord pra, unë kam përgjigjet këtë pyetje. Po. Atëherë Komisioni Evropian, nëse e keni lexuar, thotë që ekonomia sot fillimisht e Ministrisë Financave dhe Komisioni Evropian është një vit më vonesë. I merr një vit më vonesë. Po ja ta them. Ministria e Financave, po ti thashë që ne pas kemi kapur të gjitha. Kishim kapur dhe Ministrinë e Financave. Të fundit janë. E pra, shikon që s'kan kanë të kapura institucionet? Se Ministria e Financave. I ke në pesar, je detyruar në gjurmë, ke sistemin të tillë që nuk e bën dot, nuk e ka. Atëherë, në radhë parë ekonomia është parametri më të mirë që ka qenë këto vite 12 vite të paktën. Ekonomia. Patjetër. Okej. Po s'ka marrë për ironi këtu dhe tash do të shaka. Jo, po ke ekonomia në 4 vite? Në 12 vite, okej. Do flasim me shifra, do flasim me ndjenja. Unë jam për ndjenja, këtu jam ekonomist. Po shumë merr një pastaj sociolog dhe të flasi për ndjenja. Në 12 vite ekonomia është më mirë. Po, kështu thot, po. Nëse mund ta citoj çfarë thot Komisioni Evropian? Vazhdo. Atëre, rritja ekonomike është 2 herë më e lartë se sa ka qenë në vitet 2005-2013, thot Komisioni Evropian. Nga se ka ardhur rritja ekonomike zoti Bushati? Pra mund ta mbaroj unë? Po ta them dhe. Nga reformat pra. Nga reformat. Nga energjia elektrike. Ta ka konfirmuar instant. Se në kohën e PD-s nuk binte shi, jo, 2018 më të fundit që më the. Po jo më ajo, po ti s'më le ta mbaroj pra, se ja shikon. Po pra ja, jo thot 2005-2012, ndryshe janë ritmet, thot nga 2013-2019. Tashi 2019 s'ka filluar, 2018 është. Po pra deri në 2019 thot, tash e ke lexuar apo? Kam lexuar sigurisht. Atëherë nuk e thot për një vit. Thot në këtë periudhë 2005-2012 thot, ritmet e rritjes ekonomike kanë qenë 2 herë më të ulta se sa janë në këto 8 vitet e tjera, dhe kam përshtypjen se dashka e Zotit Sali Berishës si binde asuj tash. Shi. Atëherë nuk po them për një vit që më thua është shiu, se s'është kaq kollaj. Tash ne apo kemi kapur dhe shiun. 2018 ka pasur rritje më të lartë rritjes ekonomike ka 2%. Ndërkohë, deficiti buxhetor është gjysma e atij që ka qenë dhe kjo është arsyeja sepse nga 4 ose 6% është në 1.8% në vitin e kaluar dhe mesatarisht 2%. Shpenzimet sa i ke investimet kapitale? Po të mblesh ta mbaroj ta them unë, po patjetër. 5% GDP-s. Po sa ke mbajtur në gjithë vitin? Po kot bën këto pyetje se nuk më shfazon fare. Deficiti buxhetor sot është gjysma asaj që ka qenë. Borxhi kombëtar sot është drejt uljes dhe reformat janë ndërmarrë. Këtë po thot Komisioni Evropian. Zoti Bushati ka sërish tensionim të situatës në KZAZ 42 në Kavaj, gaz lociellës ka sërish pas sulmit që kanë bërë përfaqësuesit e administratës së djathtë aty duke sulmuar KZAZ 42. Si shohim edhe nga pamjet të cilat na vjen nga terreni, ka tashmë një mjergull të madhe të shkaktuar pikërisht nga gazi lociellës.
Tash flas shumë. Po sigurisht për ta sjellin pak sa për Po ishim te ekonomia. sigurisht, por gjithsesi kjo është një zhvillim nga terreni. Po, mbas një shiu gurësh dhe tjegullash, ka një përgjigje proporcionale të policisë dhe vjen keq për policët e shkretë që janë aty. Dhe duhet marrin dhe durojnë këto urdhra politikë të çmendur. Të një njeriu që po djeg gjithë Shqipërinë për të karrigën e vet. Pra, ishim te ekonomia. Dhe Komisioni Evropian, që se kemi kap akoma ne, që s'kap kemi dot as Ministrinë e Financave, si unë sillni argumenta dhe thoni prokurorinë keni të kapur, gjithë të kapur, po Ministria e Financave thotë ka ca shifra, e pra. Unë të bëra këtë Tash pyetje Komisioni Evropian thotë që në këtë nivel dhe në këtë cikël virtuoz ekonomia shqiptare nuk ka qenë të paktën asnjëherë këto 12 vite. Kaq. Dhe këtë e thot Komisioni Evropian. Reforma territoriale, reforma territoriale. Kjo është arsyeja pse ka ndodhur reforma në financa publike, reforma territoriale dhe reforma në energji, kanë dhënë efektet e tyre dhe po i japin akoma. Sot kemi bashki që funksionojnë shumë mirë, kemi dhe bashki të cilat akoma nuk e kanë marrë veten. Por nuk ishte panace apo zgjidhje deus ex machina ajo që të merrte 27 komuna të dështuara dhe të kthente në një bashki të kavajës të suksesshme. Në 37 komuna të dështuara dhe të kthente në një bashki të tropojës të suksesshme papritur. Sa ajo nuk është akt magjik. Patjetër që është më mirë se sa çka qenë dje, por kemi edhe shumë bashki, siç është dia ajo është e Lezhës për shembull, që e ka katërfishuar numrin e punonjësve dhe 80% e buxhetit shkon për rroga. Janë bashki djathtë, thanë vjen keq kështu është. Ndërkohë që unë di të paktën në bashkinë e Tiranës dhe në zonën që prezantoj, investimet publike, mbaje mend, janë arritur me 320%, jo 20%, jo 30%, po 320% në 4 vitet e mandatit të Erion Velis. Për një sintet, ky është fakt, 9.6 miliard lekë në krahasim me ça investoi Lulzim Basha, që voton në atë njësi dhe ka lindur në atë njësi. 320% më shumë. Ky është menaxhimi i këtyre bashkive që thuat ai ishte suksesshëm. Shumë e suksesshëm. Ai ishte suksesshëm? Shiko, nevoja për pasur reformë në sidomos territoriale dhe administrative ishte domosdoshme. Ajo çka thot Ervini që nuk mund të kishim atë fragmentizim komunash është e vërtet. Por duhet kuptojmë edhe një gjë. Pushteti vendor varet shumë dhe nga leadershipi vendor. Pra, në disa bashki patjetër që ka pasur politika të qarta në disiplinimin fiskal, në mbledhjen e taksave, në ndarjen proporcionale të taksës, sikurse ka bashki të cilat nuk kanë bërë asgjë, madje as nuk e kanë kuptuar drejtuesit e tyre që është detyra e tyre të krijojnë një strategji për mbledhjen e taksave të ndryshme që kanë të bëjnë me pronën, me shërbimet, me bizneset e vogla etj. Patjetër si çdo reformë nuk merr me 4 vjet vlerësimin, sikurse dhe formën përfundimtare. Reforma ndoshta ka nevojë edhe për ndryshime, edhe për përmirësime, edhe për rregullime. Ndërkohë që kur diskutojmë për ekonominë, për reformën, qoftë kjo reforma në drejtsinë energjetike apo reforma në territor dhe në administrat, duhet kemi parasysh që parametrat këndvështrimet janë të ndryshme. Ajo që mua më duket tema që do duhet diskutojmë është qeverisja. Është ajo një mirë qeverisje apo keq qeverisje? Është ajo e kapur apo është një qeverisje? Zonja Brakja, zoti Bushati, unë falenderoj që ishit në aty Business Week, ndërkaq ka një deklaratë tashmë nga zëvendës drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit. E ndjekim, unë le takim nesër, natën e mirë nga aty Business Week. Edhe qetësi, bëj një thirrje për qetësi. Për një thirrje për zgjedhje të drejta.